Asta më ka marrë malli, nuk e ke iden po them. Për në i tas grosh? Jo, më, jo. Pra da të shpis, po shko njërë shpi, bëjnë dush, takoj e mamin, takoj e babina. Po qatë të shpis, më qatë të shpis, më ka marrë malli për atë mikun tim. Kë? Halit Valterin. Halitin? Se kam parë fare. Po si se ke parë fare, është mirë dhe të bënd fala, po është mirë fare, po të them. Ja, dëgjoj kur flet në Parlamentin e Republikës së Shqipërisë. E dashur ministre e shtetit dhe rindërtimit, ministre e shtetit dhe rindërtimit, ministre e shtetit e cila jede kryesyse, e listës së Tiranës. Et Halit Ziarmi, si të kam, është mirë, eh? Ministra si tamor, e si shtetit, e riendërtimit, e kryesyse. Dëgjoj. Ministre e shtetit dhe riendërtimit, e cila jede kryesyse. Ilaçe, vla, ilaçe. Si ilaçe, është haliti për ilaçe? Jo, më jo, ilaçe falas për ata që mjekohen në Shqipëri. Një sekond, për ata që mjekohen në shtëpi, jo në Shqipëri. Ore, në Shqipëri, po të them. E kush e tha këtë? Ja, dëgjoje. Gerta Manastirliu, ilaçe falas për ata që mjekohen në Shqipëri. Po dhe Shqipëria është në shtëpi. Bravo. Dhe shtëpia është në Shqipëri. Bravo. Pastaj çfaj ka Kel Demi? Ore, nuk është e lehtë që të kapësh Bashkim Hoxhën. Bashkim Hoxha vajti 20 vjet që nuk e pi kafe në mëngjesit, ore. Gerta Manastirliu, ilaçe falas për ata që mjekohen në Shqipëri. Në shtëpi, më falni. Kujdes, çfarë ke? Po kujdes, më se 100 herë të kam thënë. Kujdes, po them. Po çfarë bëra më? Nuk e kam me ty më, jo, e kam me regjin, ke Eni Vasili, ke Open. Regjia kur flas, të kam porositur 100 herë çfarë duhet bësh. Atëherë, regjia kur flas, të kam porositur 100 herë çfarë duhet bësh. Po çuna, po çfarë bëni mos e 100 herë u ka porositur? Nuk dëgjojnë. Po bëheni pra. Unë nuk e di se çfarë u ka thënë që të bëni. Ja ta them unë. Do kapin vetëm Enin. Po fleteni. I duhet ulur mikrofonit të gjithëve. Ja vetëm kaq. Regjia kur flas, të kam porositur 100 herë çfarë duhet bësh. Ç'më kujtohet? Çajna të më vjen mora. Po lëre Enin, po kaçi, kaçi. Kaçaushi? Ç'a ka amiku jon Kaçaushi? Po jo Kaçaushi, more Kaçi Islami. Aha. Ti e di pse u kap edhe u fut në rajon? E di, pra mos e nuk ishte vend mask. Jo mor, jo. U kap në ndeshje. Si ore ndeshje? Nuk e di, ndeshje s'ka, po atë e kapën në ndeshje. Të paktën, kshu e thot kjo çupa e News 24. Si? Ish deputeti i Kastriot Islami u kap në ndeshje në shkelje të ligjit në afërsi të digës së liçenit. Ore, me kë luan kaçi, mollë? Ku diu? Se më duket se ka pasluajt me Partizanin. Jo. Tani më duket se ka dalë ke Tirana, ha? Jo, ishte me PS-n, kaloi te PD-ja, ngatron ekipet e tij. Po, nejse, mos u ngatroni dhe juve dhe urojm, po gjumë të ëmbël. Kaçi.